Shkrimtari Hysen Kobellari ka sjell për lexuesin tre botime të reja pas një periudhe shkëputje. Bëhet fjalë për dy libra për fëmijë si dhe një botim me prozë të zgjedhur. I pari është libri me rrëfenja gjahtatë nëse lalës. I dytë është libri me prozë të zgjedhur Erosmetri, ku gjenden tregimet të zgjedhura nga krimtaria ime, plus edhe monodrama Erosmetri. Së treti, kemi librin Mbreti Gafur dhe Gjysmë Kungulli, i cili ka prallo dhe ndodhi gazmore, pjesë të shkurtra letrare. Hysen Kobellari ka shkruar më shumë se 40 libra për fëmijë dhe adoleshent, duke u vlerësuar edhe me disa çmime. Në krimtarinë e vet letrare, autori karakterizohet nga thjeshtësia e të shprehurit, thellësia e mendimi dhe mesazhi filozofik që transmeton tek lexuesi. Ai ka përfunduar edhe dy libra të tjerë, të cilët së shpejti do të shohin dritën e botimit. Njëri është Qeshia Zemërbardhë, i cili është përkthyer dhe në gjuhën franceze, me ilustrime nga piktori i talentuar Costa Raca. I dyti është një libër me përralla të zgjedhura, i cili përmbledh përallat marra nga folklori, ose të krijuara nga përvoja ime, dhe besoj se këtu në këtë libër, në librin e dytë dhe në të parin që janë proces botimi, kam arritur një nivel të kënaqshëm artistik për lexuesin. Krijimtaria e Kobellarit është ndërthurur mes prozës për fëmijë dhe të rinj dhe prozës së zgjedhur për të rritur. Ai ka shkruar edhe fabula e epigrame, ndërsa ka tentuar edhe në poezi, por ende nuk ka nxjerrë një botim në këtë zhanër të letërsisë.